Kryeministri Zoran Zaev thotë se nuk do të shtyhen zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Shton se bëhet fjalë për zgjedhje kyçe për Maqedoni dhe se sipas tij partitë duhet të diskutojnë për nismën e partive të vogla, si dhe LSDM-s për ndryshimin e modelit zgjedhor. Unë mendoj se nuk ka asnjë arsye për prolongim të zgjedhjeve. Në fakt kryetari i KSZ-s tha se janë të gatshëm për ndryshimin e modelit zgjedhor, por kjo varet nga institucioni më i lartë në demokracinë parlamentare nga Kuvendi. Unë jam i njoftuar se ka një zgjidhje ligjore e cila është jashtë Ministrisë së Drejtësisë. Duam ta shohim atë zgjidhje ligjore. Opozitarja VMRO-DPMNE është për modelin e shumicës. Ata akuzojnë se qeveria Zaevit me buxhetin e planifikuar për vitin e ardhshëm po bën lërje klasike të votuesve. A ovoj buxhet edinstveno treba da pomogne? Në vend që buxheti të kontribuoj për cilësinë dhe produktivitetin e administratës, Zaev dhe Angelovska me këtë buxhet bëjnë rishfet klasik për zgjedhjet e ardhshme parlamentare duke manipuluar me qytetarët dhe duke thënë se investojnë në kapitalin njerëzor. Ish-kryetari i KSZ-s Aleksandr Novakovski thotë se për ndryshimin e modelit zgjedhor, 4 muaj para zgjedhjeve duhet të ketë konsensus. Ja zburam za promena na model. Unë flas për ndryshimin e modelit zgjedhor 4 muaj para zgjedhjeve. Konsensusi është i patjetërsueshëm për shkak të standardeve evropiane për zgjedhje dhe ndryshimi i modelit. Një nga çështjet më të mëdha nga standardet e Bashkimit Evropian për zgjedhje është ndryshimi i modelit. BDI-si përshtatet edhe modelit deritanishëm zgjedhor me 6 njësisë zgjedhore dhe modelit që propozon pushteti, por me trajnim paraprak të votuesve. Partitë tjera opozitare shqiptare kërkojnë 3 njësisë zgjedhore, 1 njësisë zgjedhore dhe lista të hapura. Pa prak zgjedhor është në interes të partive më të vogla politike që më nuk do të jenë të varura nga partitë më të mëdha.